Edhe kur dek e përdornin. Edhe kur dek? Po. Një se gjenazja pa u la s'bana. Ja, valla, pa u la bile të gjenaze, po bajsh çupa çupa çupa. Po më se na ashtu në gjëna si s'duhet. Gjuha. Ju jeni? Shqipe Lutolli. Shqipe, qysh po kalon? Mirë. Shqipe, unë kam një pyetje sot shumë, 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 shumë thjesht. Urdhno. Krejt e përdormi, ama me hangër s'mujna. Krejt e përdormi me hangër... Pa ta s'mujna me nejt. As edhe një minut dikush. Ka një herë e marrmi me veti në shpi, sidomos nanat tona, gra. Shka e përdorin qatë. Hudrën a? Ja, ata e përdorin edhe fëmija, edhe pleqt, edhe kur dek e përdorin. Edhe kur dek? Po. Edhe kur Bile, dek, edhe bile gjenozja s'ban me dal pa qatë sen. Aj, valla. E përdor edhe në kerr, edhe për çdo sen këtë dynja e përdor. Për gjithçka. E po, edhe në hudër e qet. Uja? Uja? Bravo! E, aj të pasa let. A? Ka që ke men, atë gjenazja s'mund me shku pa u. A, thash, që aty ma murë menja se gjenazja pa u la s'bana. Ja, valla, pa u la bile të gjenaze, po bajsh çupa çupa çupa. Po më se na ashtu në gjëna si s'duhet. Zot mos ta preva. E, ka Ani, po, fëmijëve do të m'ju dhanë ujë. Po non stop, ujë duhet me marrë, me qenë çantë e kam ujnë, pa ujë nuk dal. Bile të isha kujtu bashkë me marrë me pi me një herë, edhe me ditë që... Ah, Ore, s'pata se kesh të pi, më thonë, s'un rriti pa ta. Ah, atëherë kisha ditë me një herë se çka është. E, t'rujt Zoti. Faleminderit Që ke gjithashtu. me një Allahile. Ah, vallaj, nuk e di te hudra se zakonisht hudra ti Pse te marr. hudra? A di Ka pse? bënë kush se hire? Jo veç farë se hire se së besoj aty në sene, po e shdi si afshin për mësyrë gjithkund Po fëmijëve. për qatë edhe është, kur t'i bëjnë dikujna se hire me shtini hudër në xhep, thojnë se hiret kthehen prap. A thua? I bin qatina që t'ka ba. Edhe thojnë, sa larg ish kajzani, ju kthef qati që të bani. Më mësove që ta, si se kam ditë. E, në sa larg shkone, kjo era hudrës. A besoj që hera parë është që unë nala me fol me gazetarë. T'rujt Se Zoti, faleminderit Hiç shumë. nuk e preferoj këtë punë, po hera parë po të përcjelli non stop, kështu edhe në TikTok edhe krejt. Hajde, hajde edhe ty ta bëjna një pyetje. Përshëndetje. Përshëndetje. A, e kena një pyetje, zonja e ka qëllu, edhe ti mujsh me qëllu. Është shumë e thjeshtë. Po. Qysh je? Mirë, faleminderit. A, pyetja është kjo. E përdor pa ta s'munësh me nejt, ama me hangër s'munësh me hangër. Ti bile edhe me veti pe marrshe. Edhe kjo. Gjuha. Jo, mirë e ke menu, po jo në këtë rast. Hë? Edhe gjenazja e përdor. I don't know. Dile më të ve ty, Nuk më të e di. qyrë n'dorë e ki. Dorë? Po, më të ve, më të qyrë pjesë large, thëjnë ha, kjo në dorë, a kjo në çantë. Po kujto, Po dorë. Uje! Çantën! Uje, uje, uje. Veshën! Ta ha zemrën, je shumë e mirë. Gjithçka! Vetvetja! Bravo! Edhe kaq! Bravo! Po. Zoti, faleminderit që ishe pjesë e jona.